Çfarë po planifikojnë Luiz Ailli dhe Ledri Vula filmohen së bashku? Këngëtari Luiz Ailli dhe reperi Ledri Vula gjatë ditës së sotme kanë publikuar imazhe së bashku, sikur se shihet dyshja ndodhen brenda një studio muzikore. Pas publikimit të këtyre pamjeve, menjëherë vëmendja e publikut shkon se mos ndoshta artistët do të sillin bashkëpunimin e tyre të parë. Kujtojmë se secili prej tyre është i suksesshëm dhe ka një numër shumë të lartë fansash, dhe pa diskutim që projekti i tyre do të jetë një hit, gjithmonë nëse do të ketë një projekt të tillë duke u punuar. Po ashtu ju rikujtojmë se Luizi tashmë është në menaxhimin e CBC Music, e cila ndodhet në shtetin e Kosovës.